Gjatë gjithë periudhës së festave të fund vitit, urgjenca e spitalit Hygeja do të jetë në gatishmëri të plot me stafin e saj për të ofruar shërbim mjekësor të specializuar. Urgjenca e spitalit Hygeja do ketë prezencën e gjithë specialistëve, gjithë mjekëve, gatishmërinë e flotës ambulancave për të qenë gati gjithë ditët festive. Ashtu si ka qenë 365 ditë të vitit, por ne do vazhdojmë të jemi pranë jush edhe gjatë këtyre ditëve të festave. Duke marrë, duke pasur parasysh që gjatë viteve të tjera ne kemi pasur paraqitje të smurve kronik që e rëndojnë edhe situatën, të smurve që kanë probleme kardiake, të smurve me diabet, të smurve me hipertension. Do jemi gjatë gjithë kohës bashkë me specialistët tanë pranë këtyre pacientëve. Janë sigurisht edhe për situatat akute, për situatat e gastroenteritëve, situatat e me duke mashkas nga ndryshimet e temperaturëve të motit, virozat respiratore, me problemet e ftofjeve, probleme virozo, qitha ne do jemi pranë këtyre pacientëve. Gjithashtu duke pasur parasysh jemi prag festash, edhe njerëzit fillojnë, egzagjerojnë me ushqimin, me pijet, me alkoolin. Kjo do visi dhe do sjellë pasoja në traktin e tyre tretës, ose në pasoja tjera ne jemi gjithmonë në dispozicion tyre për të ofruar ndihmën që ka nevojë. Gjithashtu, pranë spitalit Hygeja, për gjatë gjithë kësa periude do të ofrojnë edhe paketa shëndetësore për çdo kategori pacientësh. Edhe këtë vit, ashtu si çdo vit tjetër, Spitali Hygeja me rastin e festave të fund vitit dhe me rastin e muaj dhjetor ku kemi shpesh të ardhur edhe nga jashtë vendit, Spitali Hygeja ka menduar të ofroj disa paketa, të cilat mund përmendim paketa e sëmundjeve kardiologike, paketa urologike, paketa e sëmundjeve të tiroides, apo paketa ku përfshihen skaneri apo rezonanca magnetike, cilat janë me zbritje çmimi. Spitali Hygeja ofron këto paketa duke u ardhur në ndihmë të gjithë pacientave të cilët vinë dhe bëjnë kontrole periodike pranë spitalit ton, apo të smurve kronik me smundje të veçanta. Të gjitha këto shërbime pranë Hygejas ofron në ambiente moderne dhe komode, të pajisura me aparatura dhe pajisje bashkohore dhe ku aplikohen protokollet dhe standardet europiane.